se i referohemi qësaj periudhët vitet, jemi në kohën kur të gjitha bimet e kryojnë, do të thotë, rritjen, apo e zhvillojnë, e vegetojnë pjesën e gjelbër tyre, që të kenë sa më shumë mundësi që ta kryojnë fotosintezën. Në kitë moment, atyri do të azoti, për shpesher me përdorimin e masave të shumë të azotit, azoti sendimentohet brenda bimve dhe kështu kryojnë nitratet dhe nitritet të cilat janë kancerogjene. Kjo është vetëm një prej shumë gabimeve të cilat e bëjmë gjatë kohës së mbjelljes dhe kultivimit të frutave të ndryshëm, por cilat janë efektet e frutave dhe si të ushqemi shëndetshëm në jetën tonë. Tani më e kemi në lidhje direkte zotri Ylli Gramatikun, i cili na flet për këtë pjesë, pra ushqimin e shëndetshëm. Zotri Gramatiku, përshëndetje. Përshëndetje. Zotri Gramatiku, fillimisht po e bëj një pyetje më gjenerale. Sa mendoni se ushqemi është shëndetshëm ne shqiptarët në përgjithësi? Mendoj që nuk është ushqemi shumë shëndetshëm, sepse mizatron mendimin që njeriu duhet të konsumojë proteina, duhet të konsumojë yndyrna. Sidomos në Kosovë kanë konstatuar se konsumojnë shumë mishin, kur duhet të përkundërta. Pra mendoj që një pjesë e popullsit po ndërgjegjësohet, po pjesa më e madhe përsëri vazhdon me probleme. Po ju personalisht e konsumoni mishin? Jo, unë jam frutarian vet, që do të thotë që unë konsumoj vetëm fruta dhe shumë pak gjethe jeshile. Që sa kohë keni këtë lloj regjimi ushqimor apo këtë formë të? Kam 3 ditë me këtë regjim ushqimor, edhe ndihem shumë mirë. A cilat janë ndryshimet? Edhe ata që kam kom. Cilat janë ndryshimet kryesore që vrenë në shëndetin tuaj, apo që i keni vrejtur jo deri më tani? Kam eliminuar gjitha smundjet që kam pasur. Kam pasur artrit, kam pasur probleme veshkat, kam pasur tension të lartë, deri 22 më ka vajtur. Kam pasur gjakderdhe nga hundët, lodhje, nebules, gjendje jo të mirë shëndetësore për gjithësi. Tani sa masi probleme, jam shumë aktiv. Unë që prej mëngjesit deri në darkë, nuk njoh smundje në trup. Të shëlloj të tjerët me kërse dhe e kam parë si të është rezultatës në njëre shqiptariane. Zotri Gramatiku, si të gatuajmë pa ujë, pa vaj dhe si të shërojmë nga veshkat? Pasi që e cekët se vetëm keni pas disa lojt problemeve të cilat i keni menjanuar me dhe. Atere, gatimin për qështi nuk është të shëndetshëm, ushqime duhet të përfërmuar të pa gatuara, ku përfshin frutat pa dyshin, por dhe salatet e ndryshme, ushqimet e ndryshme bimore që mund të konsumohen të gjalla. Me një kombinim shumë të vogël me ushqimet gatuara, po themi me ushqimet me tradicionale që sot gatuajnë njerëzit në përshpjet e tyre, po themi japrak, po themi spesat mbushur, po themi patlixhan mbushur, gatime që mund të kryej turli, mund të konsumohen shumë pak to dhe është më shumë në salatat shoqëruese. Dhe një vaft ose dy vafte me fruta në ditë. Në moment që vafti i frutave kthehet në vaft kryesor, domethënë që një pjesë e vafteve të ditës konsumojnë vetëm fruta, atëre shëndetës që të kurë. Por kur do të konsumojnë frutat? Po flasim për në fazat e para. Para apo pas ushqimet? Unë rekomandoj që frutat konsumojnë që për në stomakun bësht, i bje tjetë vaftit dhe tanë, vetëm e fruta, jo fruta dhe perime bashkë, ose jo fruta dhe ushqimet tjera bashkë. Një mëngjes me fruta, drejta mund tjetë me salatë, në supe dhe në nitracionale, dhe darta dhe mazita dhe tjetë vetë me fruta. Një nga gjëra që më cekët këtu, ju mund nga të regoni gjithashtu edhe për disa ushqime të cilat eliminojnë parazitet dhe gjithashtu reumatizën. Qëfar regjimi ushqimor dhe të bëjmë dhe cilat ushqime të i përdorim që të i menjanojmë këto probleme? Atere, reumatizma është shprej aciditetit trupit. Në tja një trup që ushqet në ushqime acidite, që përfshqen në ushqime proteinite, alkoholet e ndryshme, ato gjithmonë degenerojnë në një reumatizm, në shtesë të acidit urik në gjak, i cili kalshivitron një njërët e ndryshme të organizit. Në këtë mënyrë, pjesa e të ushqyrit alkaline, që përshvinë frutat dhe perimet, me siguri që jep rezultatet e duhura. Gjithmonë gradualisht. Kur jemi të pjesa alkaline, jo po i referoni ushqimet të cilat e kanë pehon bi 7, do të deri në 14, apo? Jo, pehashin bi 7, frutat në përgjithësi kanë pH mbi 4, 4, 5, edhe 6, edhe 7, por në përgjithësi matet mbetjet e tyre në organizëm, nuk matet aciditeti. Për shembull, limoni ka pH-in 4 deri në 5,
Çfarë është? Po përsërisht alkalin. Por çu dhe portokalli, mandarina. Okej, do të thotë prandaj ato janë acidike pak, por ndërkohë kanë rezultat alkalin po. Po, në fakt, ka dhe një pyetje që ja bëjmë se cili për nesh vetës, ku i bëjmë gabimet me ushqimin, më së shumë ti? Kur bëjmë apo kur shkush bëjmë? Në dhe njerë të lutem? Alo? Ma përsëri dhe njerë të lutem? Ju pyeta se ku i bëjmë gabimet më shpeshti me ushqim. Ta zëm ka disa njerëz që nuk e hajnë asnjëherë mëngjesin. Dikush që konsideron që mëngjesin duhet pa tjetër të ham, dikush tjetër mendon që jo. Ku i bëjmë këto gabime më shumë ti? Atëherë, unë konkretisht nuk kalkuloj mëngjes, kam vite që sa mëngjes, dhe ndihem shumë mirë, bëj agjerim me fjalë. Agjerim 15-16 orë në ditë. Dhe ata që nuk kanë mëngjes nuk ka problem. Rëndësia që drejta e tyre të thyhet me fruta, jo me gatim tjetër, që trupi ta suportojë më thjesht darkesën me ushqim, dhe darkë ose mund të jetë një darkë thjesht me sallatë me supë. Pra, si pas jush, zoti Gramatiku, konsumimi i mëngjesit me rregull është një mit. Jo, është një mit ai, është një mit total, nuk ka rëndësi fare mëngjesi të ka për darkë, njeri mund të hajë edhe një herë dhe dy herë në ditë, nuk ka problem fare, por mund të hajë edhe mëngjes me drekë, mos hajë darkë, domethënë. Në fjalë. Zotri Gramatiku, ju treguat se po i nështroni një lloj agjerimi për disa orë në ditë. Na flisni pak rreth kësaj forme të ushqyerjes. Sa orë në ditë konsumoni dhe cilat janë ato orë? Atëherë agjerimi vetvete është pastrim ose detoks i trupit. Një trup për të bërë pastrim ose një diçka që të pastrohet duhet të mos ngarkohet me ushqime shtesë. Në moment që do të përkosh ushqime, trupi nuk ka kohë për pastrim, por do të fillojë të përpunojë ushqimin e vet. Në moment që trupi bën agjerim, të më thonë pa ujë dhe pa ushqim, në atë moment trupi fillon aktivizon format e pastrimit të saj. Dhe në të mënyrë trupi fillon detoksifikohet. Një pjesë mirë agjerimit është nata. Fjetja natën në orën 9:30 të natës, e bën e pastron shumë mirë dhe mëlçin dhe gjithë organizmin në brapa. Në të thëtë luar rojë edhe agjerim... koha kur shkoni në shtratë, është pjesë e ritualit. Ka shumë rëndësi që të vjen deri në orën 10 të shprehen njerëz, ka shumë rëndësi. Pavarësisht se njerëzit e bëjnë pak të punë që nga unë që flas nuk ja zbatoj, por që e di shumë mirë që fjetja në orën 10 është shumë vendimtare për një gjumë të rehatshëm, për një pasim. Por gjithmonë me zënë stomak bosh. Mos flet asnjëherë me stomak të mbushur. Po. Të trupi ose të vëmë të rëndë dhe nuk ka kohë të flerë. Atëherë, zotri Gramatiku, nëse mund të na japni për të gjithë një ditë perfekte në aspektin e pushimit, gjithashtu edhe të ushqimit, si do të dukej? Kur të fillojmë të ushqemi, çka të hamë, kur të ndalim ushqimin? Atëherë, zgjidhja mund të jetë në orën 6 ose 7, nuk ka problem, një dush pjesërisht, një pastrim tualet i zakonshëm, një gotë ujë me limon mund të pijet në mëngjes, dhe 2-3 orë pa ushqim fare, mund të fillohet me fruta, pastaj me një pjatë me fruta me lëng, pjepër po themi, rrush, portokall, element të ndryshëm që mund të ketë njeriu në mundësi të veta, lule shtrydhe, mana tani kanë filluar në Shqipëri, nuk e dinë Kosovë apo jo. Pastaj drejta mund të hahet rreth orës 4-5 pas ditës, dhe darka të kaloj përsëri në fruta. Një njeri që nuk ka bërë agjerim të gjatë, që nuk është mësuar me të punë, me këtë dietë mund të kaloj shumë mirë në rënien 5, ka shumë rëndësi rënien 5. Ose matja perimetrit të belit, që tjetë poshtë 94 për meshu dhe poshtë 10 për femrat, është ideale për të eliminuar problemet të ndërtore, si hipertensioni, diabeti dhe problemet të tjera që mund të jetë njëri jo, reumatizma të gjitha. Por, ju po e përmeni të gjithë ushqimin, por asë njëherë nuk e përmeni ujin, e ndërsa për ujin flasin të gjithë. Atëre, varet në loj dietës, në loj mënyrës të ushqyërit. Unë që ushqem me fruta dhe me ushqimet pagratuara, unë kam vitër së përdor fare ujë dhe ndihem shumë mirë hidratuar. Nuk kam asnjë problem. Vetëm pak, keni vite që nuk përdorni ujë. Por, ujë, po themi të blerë ose ujë të zakonshëm, unë nuk përdor, hë dy ome. Po, si heq etjen, si e largon etjen? Si e largon etjen, kur je etur? Nuk kam asnjëherë etje, sepse ushqime që përdorën, fruta që përdorën, kryesisht, unë s'njapin asnjëherë etje. Në fjalë, trupi është gjithmonë hidratuar, urinimi është i plot, i pastër, pa probleme fare. Kur është era fundit që keni pi një gotë ujë? Po ka disa vjet në vjetë që kam pirë ujë, e largova në mënyrë spontane, nuk është që bëra qëllim vetë për largim në ujë. Në mënyrë spontane erdi dhe ata që flasun që ndjetë në dietat e tyre, dietat frutariane në përgjithësi nuk kërkojnë ujë, e kërë sepse ujë në ka vetë në fruta dhe perimet e pagatuara. Që se konsumon kripë, konsumon në shqime të katuara, atë e detyrimisht do pish ujë.
Faleminderit shumë që ishit në Kosova Today, zotri Ylli Gramatiku, uroj të kemi prapë në një moment tjetër. Faleminderit juve, uroj suksese, shëndet. Faleminderit shumë. E patëm nutricionistin Ylli Gramatiku në një lidhje direkte nga Shqipëria.